Zgjohesh në mëngjes, e hap telefonin dhe shikon se ke një mesazh të ri. Një person që është shumë i sëmurë dhe që nuk i ka mbetur edhe shumë kohë për të jetuar, që nuk ka asnjë familjar, vendosi që të gjithë pasurinë e tij, që arrin vlerën e 15 milion dollarëve, të ta trashëgojë ty. Por ky person, për të qenë në gjendje që të transferojë të hollat, i duhen të dhënat tuaja bankare, numri AM dhe numri i telefonit. Le të ndalemi për një minutë dhe të mendojmë. A do të ja dërgoni këto informacione? Sigurisht se jo. Ky mesazh është tepër i mirë për të qenë i vërtetë, dhe për çdo gjë që tingullon shumë e mirë për të qenë i vërtetë, duhet që të jemi skeptik. Mesazhet si ky janë një mënyrë shumë e njohur e ditëve të sotshme që mashtruesit i përdorin për të marrë të dhënat tuaja dhe më vonë i përdorin për qëllime të ndryshme, si për shembull, shitjen e informacionit tek kompanitë e treta ose edhe më keq, për t'ju vjedhur paratë juaja. Kjo është vetëm njëra prej mënyrave që mashtruesit në internet i përdorin për të vjedhur informacionet personale të personave të tretë. Ky lloj aktiviteti është i njohur si phishing. Për të qenë të sigurt nga phishingu, duhet gjithmonë që të kemi parasysh. Organizatat legjitime, si për shembull bankat, zakonisht nuk kërkojnë informacione sensitive, si për shembull fjalëkalimet ose numrat e kartelave bankare përmes emailit. Nëse ju arrin një kërkesë e tillë, kontaktoni organizatën në fjalë direkt përmes faqes së tyre zyrtare ose numrit të shërbimit të klienteve për të vërtetuar kërkesën. Çdo herë duhet të jeni skeptik për kërkesat urgjente. Phishing mesazhet zakonisht krijojnë një urgjencë që ju të merrni një veprim të shpejtë. Nëse një email ju shtin që të ndërmerrni një veprim të shpejtë, duhet që të jeni skeptik. Kontrolloni URL-n përpara se të klikoni. Lëvizni kursorin mbi linkun në email për të parë paraprakisht URL-n. Përpara se të klikoni mbi të, sigurohuni që URL-ja të përputhet me destinacionin e pritur dhe keni kujdes ndaj URL-ve të shkurtuara ose URL-ve që shfaqen pak të ndryshuar. Kontrolloni emrin e dërguesit për ndonjë gabim drejtshkrimor. Emailet zyrtare zakonisht nuk përmbajnë simbole të pazakonta, si për shembull këto. Nëse adresa përmban simbole të tilla, shumë gjasa ka që të jetë e pavërtetë. Në Maqedoninë e Veriut ka pasur kampanja ku shumë persona kanë pranuar mesazhe nga adresa të pavërteta që pretendonin se janë nga adresa zyrtare të postës së Maqedonisë së Veriut dhe nga zyra e të ardhurave publike. Mashtruesit i hapën edhe faqe interneti me emra shumë të ngjashëm që i ngatronin qytetarët që pranonin emailet e tillë. Dhe së fundi, por jo më pak e rëndësishme, gjëja më e rëndësishme është që të jeni gjithmonë skeptik në lidhje me emailet që merrni nga persona që nuk i njihni, nga dikush që nuk prisni një email. Duke qëndruar vigjilent dhe duke vënë në dyshim kërkesat e papritura, ju mund të mbroni veten. Qëndroni vigjilent, qëndroni të sigurt.